Largimi masiv i banorve po ndjehet kudo në zonat rurale. Dikur në lagjen Shahini të fshatit Bejn në bashkinë e Klosit jetonin mbi 50 familje, ndërsa sot kanë mbetur më pak se 15. Afrim Shahini thot se shkak i largimit masiv të banorve kanë qenë mungesa investimeve dhe shërbimeve në këto 3 dekada demokraci. Sipas tij, mungesa e ujit vaditës, mbështetja jo e duhur për bujqësinë i kanë detyruar banorët e kësaj lagjeje të largohen për një jetë më të mirë. Shahini shton se plaga më e madhe e këtyre largimeve janë të rinjt, të cilët nuk e kanë parë të ardhmen në vendin e tyre. Afrim Shahini kërkon që shteti të punojë më shumë për të motivuar të rinjt të qëndrojnë në vendin e tyre, pasi braktisja e fshatrave, por edhe qyteteve do të vazhdojë. Sa ka ardhur braktisja e fshatit? U ka se punësim s'ka. Investim nga shteti për bujqësinë zero. Asnjë lloj investimi, përkundrazi vetëm nga qeveri që bujqësinë ka qenë jashtë lëve. Asnjë subvencionim. Asnjë përkrahje. Ma qetri 10 lëve, 5 lëve, thotë jo, do të kesh 10 lart. Po nuk bëhet superfuqi më herë, duhet më mora vash a vash me rrit rendimentin. Me shkollë. Me shkollë, jo. Ku shka 10 lëve për subvencionoj që ka 8 e 9, jo, thotë. Nuk të grinë. Në këshu e kam praktisë. Po ujë vadit s'ka këtu? Ujë vadit nuk ka veç kush ka bonin investim vetin sa me majt në një kopsh, se nuk ma ma shumë me rezervaret vogla si që këmë bon e dhe tjerë kështu dhe hurlat vogla si që shëf dhe veti. Pri sa vit është mungo ujë vadit? O, dhe mungo për ju. Pas në ndjetës? Po jo, që se ka mërë Traverbanku, frati bejnë dhe li jashtë loje, se ka dhe në Traverbanku që gjunit ujti. Nuk u këthi, ma. A, kemi në gjela pësajt. Ky që gje ujë vadit se këthi në ujë pishëm? Po i të pishëm, kemi? Disi, më urarë, jo për balushëm. Më urarë, është daj. Verës keni probleme dhe me ujë pishëm? Shumë probleme. 2-3 orë në ditë, ke, s'ke ma ujë pishëm. Në vazhdojnë të lërguen për ditë. Pa perspektivë, të dërmish të lërguen, s'ke që po. Zdo ditë lërguen. Zdo ditë. Drejt asajën, drejt largimit, se shke perspektivë. Dere sa shteti nuk vedurë, je i maru. Pre sa bane, sa familje kanë qënë këtu? Aha, të kipi qenë në lëgje. 50 kërë familjarë mund kënë metë, 14-15 vetë. Dhe ato e ka nërdyjsh për t'ik, jo se jënë stabilizu e ka në rendimente. Presin e në tardhme, asin lojtardhme nuk. Kur të mëshu e kretë, se të mëshu me të kanë maru, këtu që e këpër të bojë mëshu me. Po së qëri nia, i mëshu me ka maru, po së pa të gjallëri i fshati nuk. Më s'ka shu, më s'ka shku gjoj, jë pësajt kretë. Në rruga e pesja. Kë shkolla e lartë e kanë ndyra fshatin, e kanë lënë me qakull. Kë shkolla e bosht e bënë më asfalt, në hadhe i e pi halë. E pen e vetë rruga ku ka arsi për që s'ja. Afrimi shpreson që shteti dhe politika do të reflektoj pa u zbrazur e gjithë Shqipëria nga rinia, pasi vetëm duke mbajtur rinin këtu, vendi do të mund të zhvillohet.